السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. داشر دت رسبكتور بلزر ذا موترا نبيوغرافيت البيغمبرو هاسم سفيدات ندرشمة نونيهر ين بلافاشوار نغا بوبيت اتورة مسفيدات سلات كان شين إيرونيكة kanë qenë talëse, përqeshëse, kanë kërkuar prej pejgamberve gjërat të ndryshme, jo pse kanë dashur që të binden, por thjesht sa për t'i ironizuar dhe për t'u talur me ta. Por në raste tjera, kemi edhe kur kërkesat e tyre kanë qenë serioze, dhe kanë dashur që thjesht të binden për vërtetësin e profetësisë një pejgamberi dhe t'ju shtohet besimi tyre në përgjithësi. Kështu kishte ndodhur edhe me dishepujt e Isait alayhi salam, të cilët i kërkuan atij që Allahu t'ju zbriste një tryez, një sofër me të mira nga qielli. Isa alayhi salam e bëri një lutje të cilën Allahu te bareke ve teala e ka regjistruar në Kur'an. Tha, Allahumma Rabbena, enzil alejna ma ideten mine sema, te kunu lena ida, li awalina wa akhirina wa ajeten mink, warzukna wa anta khairu razikin. Tha, o Allahu im, o Zoti yn, të lusë që nga qjellit të në zbresësh një tryez, një sofer, e cila do tjetë fest për gjithë ne dhe do të jetë po kështu një shenjë, një argument prej argumenteve tua. Na furnizo o Allah se ti je furnizuesi më i mirë. Në këtë lutje të Isait alayhis salam ne shohim se si Allahu te bareke u teala i përgjigjet robit të tij. Dhe sesi Allahu te bareke u teala ka mundësi për çdo gjë. Është një lutje e cila zgjon shpresën në zemrën e besimtarit. Është një lutje e cila të dashur dhe të respektuar vëllezër dhe motra, ka rëndësi nga se në të fshihen jo vetëm elemente shpirtërore, por edhe elemente materiale. Se çfarë në të vërtetë fshihet në këtë lutje, do të mundohemi që t'ua shpjegojmë në vijim. Siç pam në këtë lutje Isai alayhis salam e lut Allahun te bareke ve teala duke i thënë o Allah, na furnizo se ti je furnizuesi më i mirë. E përmend emrin e Allahut Ar-Razzaq, furnizues, i cili ka disa kuptime të veçanta, të cilat vërtet jo vetëm që na japin shpresë, por na bëjnë edhe më të fortë dhe bëjnë që karakteri i një besimtari të jetë karakteri fort dhe i pamposhtur varësisht nga gjendja të cilën e ka. Dietarët musliman kanë përmendur se askush tjetër pos Allahu te bareke u teala nuk quhet Razzaq, askush nuk quhet furnizues, nga se kuptimi i këtij emri është që Allahu i ka krijuar të mirat dhe është i vetmi ai i cili e ka në dorë shpëndarjen e tyre. Pra kur ne e lusim Allahun te bareke ve teala me këtë emër, kur ne themi o Allah, na furnizo me të mirat tua, ne në fakt bindemi se i darja jon, furnizimi ynë, të mirat tona janë vetëm në dorën e Allahut te bareke ve teala dhe se askush pavarësisht kush do të qoftë ai nuk do të mund që të na privojë nga ajo që Allahu xhallahu ala e ka caktuar për ne. Nga këto pejgamberi alayhi salatu wassalam ka përmendur se çështja e furnizimit është diçka që e ndjek njeriu më shumë se sa që e ndjek vdekja. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai që ikën prej furnizimit të tij, do ta zë furnizimi i tij
sikur që e zë vdekja atë që ikëm prej saj. Pra, ashtu siç ne do të vdesim, po kështu edhe tër atë që Allah te bareke ve teala e ka shkruar për ne furnizimin i darën të mirat, Allahu te bareke ve teala do të na i dhuroj duke qenë në këtë botë. Nga këtu pejgamberi alayhi salatu wasalam në një hadith tjetër ka thënë se shpirti fisnik Gjibrili e kishte frymzuar se askush nuk do të vdes pa mos e plotësuar më parë rrezikun e tij. Fa ajmilu fi talab, ajo që mbetet për ju është që kur ta kërkoni furnizimin, ta kërkoni në formë të mirë, në formë të rregullt, pra ta kërkoni halal. Rëndësia e të besuarit se Allahu është furnizuesi ynë, Allahu ka në dorë rrezikun ton, na bën që të shkarkohemi nga presioni dhe barra që e bartim. Pra, në qovë se Allahu më ka në dorë, në qovë se Allahu e ka në dorë furnizimin tim, atëherë nuk kam nevoj që të ndiej presion nga se askush nuk mund të kthej mbrapa një vendim të Allahu të barëkë vëtale, askush nuk mund të sfidoj një caktim të Allahu të bareke wa ta'ala. Për të shkak përmendet se njëri prej gjeneratave të para, Hasan Basriu, ka thënë: alim të anë në rizki la je khudhuhu gajri fatme anë në kalbi, jam bindur se furnizimin tim askush nuk mund më merë, andaj zemra ime më është qetsuar. Pra, duke besuar se gjithë shka është në dorën e Allahu të bareke wa ta'ala, ne në të njëjtën kohë arrim që ta shkarkojmë veten nga presioni, nga barra, sepse Allahu te bareke ve teala na furnizon. Por të nderuar vëllezër dhe motra të besuarit, se Allahu na furnizon, nuk nënkupton pasivitet, nuk nënkupton përtaci, nuk nënkupton dembeli. Nënkupton që ne të punojmë, që ne të angazhohemi. Pejgamberi alayhi salatu wasalam përmend se sikur njerëzit ti mbështetshin Allahu te bareke ve teala sinqerisht, Allahu do t'i furnizonte ashtu siç i furnizon edhe shpezët, që gdhin të uritura kthehen në mbrëmje të ngopura. Pra që ne duhet të angazhohemi, që ne duhet të punojmë, të zgjohemi, të interesohemi për furnizimin e Allahut te bareke ve teala, sepse kështu nëpërmjet punës ne arrim tek furnizimi. Pra Allahu xhalla wala ka caktuar që për të arritur tek furnizimi puna të jetë mjet. Ne duke u angazhuar arrim që të fitojmë atë që Allahu te bareke ve teala na e ka caktuar. Djetarët musliman kanë përmendur se çështja e furnizimit është dy llojesh. Është furnizim material, pra ushqim të mira materiale, në të cilat të barabart janë edhe besimtarët edhe jo besimtarët. Që të gjithëve Allahu te bareke ve teala, pavarësisht se e besojnë ose jo, Allahu ju jep. Dhe e dyta është furnizim shpirtëror, është udhëzim, është devotshmëri, të cilën Allahu te bareke ve teala i jep vetëm atyre që i don. O me jetë të khilaha, i e gjallahu me khrëgja, o a jërzukhu min hajthu la jahtesim. Ata që ja kanë frikën Allahu të gjellë u alam, që ja kanë dronë Allahu të gjellë u alam, Allahu ju bën zidhje për i zdo problemi, dhe Allahu i begaton, i furnizon për nga nuk e kujtojnë fare. I furnizon me të miret e ti, që shi furnizon gjithë tjeret, por i furnizon edhe me devot shmëri, nga se rizko i darja furnizimi kanë lidhje me devot shmëri. Në qovë se një besimtar i devot shumë e lutë Allahun të bareke ve teala që Allahu ta begatoj me të mira, atëherë edhe nëse për momentin sprovohet me munges të tyre, e di se Allahu e ka sprovuar dhe se duke bërë durim, Allahu të bareke ve teala e shpërblen atë. Dhe për fund, ajo që ka rëndësi të jetë të madhe në këtë dua, është që ta falenderojmë Allahun xhallahu ala për të mirat që na i ka dhënë. Nga se, në qovë se Allahu na begaton me të mira, dhe ne
bëhemi përbozës mos me njohës, atëherë kjo përveç tërheqjes të mirave mund të jetë shkak edhe për ndëshkim, pikrisht në këtë kërkesën që havarijunët ose dishepujt i bën Isait alayhi salam, përmendet se Allahu xhallahu ala ju ka thënë se nëse dikush pastaj pas këtyre të mirave e mohon Allahun xhallahu ala, atëherë Allahu do ta dënoj siç nuk ka dënuar askën tjetër më parë. Për këtë shkak ne të mirat Allahu xhallahu ala duhet t'i kthejmë me falënderim. Por duke qenë se po flasim për Isan alayhi salam, atëherë falënderimi në gjuhën e Isait alayhi salam ka një kuptim të veçantë. Falënderimi ndërlidhet me dhënjen për Zotin. Nëse ne duam ta falenderojmë Allahun për një të mirë që Allahu na e ka dhënë, atëherë mënyra më e mirë përveç fjalëve është edhe ta ndajmë atë të mirë me të tjerët. Isa alayhis salam ka thënë, "Çoni thesaret tuaja tek Allahu, sepse njeriu e ka zemrën atje ku e ka thesarin." Pra, i jepni të mirat për Allahun te barekehu teala, sepse duke i dhënë ato, ato ruhen tek Allahu te barekehu teala dhe nuk ju humbasin. Pra, ruhet shpërblimi për to, ruhet e mira për to dhe ajo që kemi dhënë për Allahun, ajo nuk humbet dhe nuk tretet kurrë. Elus Allahun te barekehu teala që Allahu të mos na privojnë nga të mirat e ti për shkak të mëkateve tona. Allahu na bëj prej të penduarve, prej atyre që falenderojnë pareshtur për mirësitë që nga jep, dhe elus Allahun të bareke wa ta'ala që duke qenë në këtë muaj të rahmetit, të magfiretit, Allahu këtë të keqe që e ka kapluar shoqërinë njerëzore, ta largoj dhe të ne kthej sigurinë dhe të mirat. Deri në takimin tonë të radhës, ju lënë në mbrojtjen dhe për kujdesin e Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.